Në Durrës është shënuar numri më i lartë në këto 24 orë të infektuarve me COVID që prenisi se pandemisë në muajin mars. Si pas burimeve pranë shërbimit epidemiologik, janë konfirmuar 39 raste të reja, të shtrira në zonat të ndryshme të qytetit. Mes të prekurve, janë edhe dy nxënës nga Durrësi, që ndjekin shkollën bujësore në Golem. Mësohet se pjesa më e madhe e rasteve të reja janë kontaktet të infektuarve të mëparshëm dhe nuk mungojnë as të prekurit nga zonat rurale. Ndërkaq që në Gjirokastër vazhdojnë të kenë të infektuar të rinj nga institucionet arsimore. Këtë fillim jave rezulton pozitive një mësuese në shkollën Urani Rumbo dhe një nxënës që studion në një shkollë private. Epidemiologët kanë marrë 42 tampon, 10 arsimtarve, 11 nxënësve dhe pjesa tjetër jo është marrë familjarëve të të prekurve. Pasi rezultuan pozitiv me COVID-19, 4 zyrtarë të gjykatës së Elbasanit janë vetë karantinuar në banesat e tyre, ndërsa shërbimi pranë kësaj gjykate është ndërprer deri në daljen e tamponëve të cilët zyrtarët e shëndetit publik në qytetin e Elbasanit u kanë marrë stafi të kësaj gjykate i cili ka pasur kontakte me 4 personat e konfirmuar me COVID-19. Ditën e sotme, shërbimi të gjykatë ka qenë i cumbuar. Mësohet se seancat e programuara janë ndërprer dhe vetëm masat e sigurisë do të mbahen në këtë gjykatë.